Demri y cantar a su estúa, na desmia pagarucha, escudando no espírito então, no cuitês então, me garma de florinta. Isto é cantar é parito de lutani. Às vezes, do que ele me corre, chome já, já está que é minha calibre de nesmias. Moa, minha herba da portreta é minha artista, e eu se este minha cantar é të shuar, të këngës shqiptare. Aty kuptova se sa bukur është kur edhe kënga popullore jo vetëm mban vullin e krijimtarisë së popullit, po mban dhe unin e artistit që interpreton, individualitetin e një artiste të tillë të papërsëritshme si Nexhmia Pagarusha. Këngët që ajo këndon e këngë që nuk ja kanë dekaluar edhe këngëtarët, ku ndi se është fatë shkolluar, kuptoni. Bukuria e Nexhmias është se ajo ka paraqit këngën shqiptare, ka dhënë në zemër, na ka dhënë edhe ne, edhe për këngën tonë. Ajo nuk është largu asnjëherë nga stili i saj i këngës. Dhe është e paharrueshme edhe në brezin tim, sigurisht, po edhe në brezin të materi. Është nga ato personalitete që kombeve në rastin ton, kombit ton, nuk ju vinë shpesh. Që krijojnë epokë, do të thosha. Nexhmia Pagarusha ka krijuar këtë epokë në Kosovë. Unë do të gjej një figurë analoge me të për në krahun tjetër shqiptar të Republikës, pra zyrtare të Shqipërisë, që është Vaçezela. Ka me na shëndrit yllin tonë se të jemi gjallë. Ne e kishim ma të mirën, ma të preferuarën, ma të njohurën. Ajo ishte djeli që rezatonte çdo kund dhe çdo herë. Ajo është një institucion, një legjendë nga cila kanë mundur të mësojnë shumë gjenerata më vonë. Thuhet se ajo që lëviz shpirtin qarkullon nga tingujt muzikor. Kurse ajo që tingëllon si ton apo zë ndikon në zemrën e njeriu. Nexhmia Pagarusha është një figurë unikale dhe veçantë në krijimtarinë e saj artistike. Për të, arti të kënduarit është një gjë sublime që e mban gjallë jo vetëm shpirtin e individit, por tër një popull. Prandaj nuk mund ta mendosh zhvillimin e artit muzikor pa e përmendur emrin e saj. Është historia e artit muzikor që ka për t'i zbukuruar faqet me emrin e saj. Është muzika jonë që do të mburret me këngët e saja të papërsëritshme. Nexhmia Pagarusha, së bashku me një plejad artistësh, si kompozitor, këngëtar, poet, aktor dhe piktor, do të ndikojnë drejt për drejt në zhvillimin dhe formësimin e artit dhe kulturës shqiptare, jo vetëm në Kosovë, por edhe më djerë, në të gjitha trevat shqipfolëse. Emri Nexhmia Pagarusha është një emër jashtëzakonisht i njohur, një emër në fushën e artit, në fushën e artit muzikor, si këngëtare,
me nam, kishin me than, përsusje që unë edhe shkrimtari jonë, e publicisti Ramiz Kermendi, thot që e këtë në ambasadore e këngës popullore, dhe përhapin dhe afirmimin e këngës popullore, jo vetëm në trevat shqiptare, po dhe jashtë trevat shqiptare. Nexhmia Pagarusha doli nga trungu i një familjeje që i kishin rezistuar vorbulit të shtypjeve të egër të regjimit në ish Jugoslavi, duke mos u zbrapsur për para askujt. Nexhmia Pagarusha është bie Vesel Pagarushës. Vesel Pagarusha ishte një mësus, një edukator, njëri patriot, një mendimtar me patriotët tjerë, si pasi ka qenë Bajram Curi, Luigi Gorakuqi, Hasan Prishtina. Të e theksoj pasashim se nuk kishte parëgjykime që në atë kohë të lejoj vajzën të këndoj. Jam e lumtur që e kam pas një babë. Tash si mund, një ndërmësus të parë, dhe ai ka qenë i lumtur që vajza ti merret me këndim, po ajo nuk ka qenë, nuk kam besu që da tjetë profesion im kja. Edhe kështu që a i ka meritat e mdo, që më lejoj të shprejh dhe t'jap të qka për artin e popullit shqiptar. Të këndosh para 60 vjetëve publikisht në Kosovë, si dhe mos femra, nuk ishte fort afirmative. Më dhe në këtë drejtim, ai ndjekë atë rrugë që ka ndjekë baba i Tefta Tashku, Anastas Tashku, mik i ngushtë patriot i Fanolit, ose baba i Marie Krajës, Marie Paluces, bia Nu Paluces, profesor pashtu patriot. Ishte tepër e njom, dhe e re, kur filloj t'i përshpëris tingujt e partë të ndonjë këngë apo melodie. Ajo kishte një talent të lindur, talent që gërshetoj me zërin e saj të kristalt. Dhe kështu që në hapat e parë të saj, ajo filloi të hyjë brenda shpirtit artistik të njeriu tonë. Paraqitja ime e parë, nuk di, nuk mund t'i përshkruaj ato momente kur kam dalë në sinë, vetëm e jam mbështet në ndjenjat e mia, si ta interpretoj, këngën popullore shqipe, e cila edhe tërës kom pas nevoj me mendu sa e ka dalë nga shpirti, nga zemre. E shdo gjatë që delë, edhe qeshje, edhe piktimi, edhe kretë nga zemre, ajo është e sinqert, edhe është shumë e madhe. Falë Nexhmia Pagarushës, shumë këngë janë kënduar dhe janë rrujt. Nexhmia ka bërë atë punë që Shqipëri ka bërë këngëtarët më të moshuar se ajo, si Luqi Emiloti, Fitnet Eregja, Asfa Zyberi,
në Ilje Hoxha Drita Papajani, këtë punë, këtu e bëri Nexhmi Pagarusha. E kjo do të thotë afirmim i muzikës nëpërmjet një interpretimi jashtëzakonisht artistik, shumë të bukur dhe shumë natyral. Cilësia e zanit saj ishte një ngroftësi e veçantë në pimbrik, në mënyrën e shprehjes, edhe në mënyrën e gjitha melizmave të kënumit. Me zërën dhe talentin e saj të madh, gjatë gjithë kohës së veprimit, paraqiti muzikalitetin e jashtëzakonshëm, temperamentin dhe emotivitetin e sinqertë në interpretimin më përmbajtësor dhe më ekspresiv të programeve, zhanreve dhe stileve të ndryshme muzikore. Arti popullor, sa do i madh që tjetë, ka nevojë dhe për interpretës të mdhej, që t'i kaloj brezat, që të transmitohet dhe tjetë i përvojë veçantë. Dhe më mirë se kushdo tjetër, këte e pashtë e këtë Nexhmi Pagarusha. Edhe pse me një zë perfekt, nuk e kishte dhe aq të lehtë të ngjitej në majat e skenës dhe të bënte karrierë të menjëhershme. Hapat e parë ishin të vështirë, sepse ballafaqohej me shumë të papritura. E para mungonin kushtet, si orkestra, studioja, mungonin mikrofonat dhe shumë gjëra të tjera, të cilët aq sa i rëndojnë jetën krijuese të një artisti, siç ishte ajo, po aq sfiduese do ta bënin edhe rrugtimin e karrierës së saj. Këtheva nga Beogradi, se me lashtë vitin e tretë të shkollës muzike, se këtheva këtu, u punësova në radio, në diskotekë, dhe aty jam e lumtur që jam punësu në diskotekë, se kom pas mundësi me ndëgju për shemëll tine, se ndëgjesha normal, nuk di se ka kishin ardhë ato inqëzime, Vaçezelen, Avnimullen, Ibrahim Tukiqin, e gjitha të këngëtarë që gjithë ne kemi andruti edhe të shofim. Kjo është diskoteka Radio Prishtinës edhe unë përshof me Mia, Disqe edhe Shirit. A kishit me në thënë pse në programin tu i kryesisht sillet një numër i caktum kompozimesh edhe muzikës? Po më duket se këta në redakcion nuk janë gjendje shokveli me i mbajt me gjithë ta numre, pra ne sigurisht po i harojnë edhe atë që po i mbajnë me në po i afim program. Mu largova nga diskoteka dhe u punësova si soliste dhe Radio Prishtinës, që dhe post nuk duke që askusht ka pas një Jugoslavi të punësoj një kantare me të me rokë. Por mu një orkestër kështu, një orkestër popullon, ku gjithë ishin amatorët, orkestër që dritonte pra në Radio Prishtinës, Kollo Bala, ku pasaj unë kuadrun dhe këta muzikantë të ri, më të ri, do të thamë, pra të kotëri, si Sak Muqodhe me Evelin, ose Shaqi Hoti me Flaut, ishte një orkestrin që e përte më vonë, bë orkestra simfonike
Radio Televizion Prishtinës. Prezentimet e saja të para, ajo i impresionoi të gjithë ata që e dëgjuan. Zëri i saj ishte si një fuqi magjike që shpërthe në horizont, duke shpërndar tinguj të ndjeshëm, të bukur, të ëmbël, të pastër dhe të fuqishëm. Sukseset e Nexhës filluan të radhiten njëri pas tjetrit. Çdo këngë realizuar ishte një shtytës për këngën tjetër. Dhe kështu, çdo interpretim i saj sillte në skenë një mrekulli të vërtetë. Në momentet më të lumtura apo edhe më të vështira të jetës së saj, paraqitja në skenë ishte sa madhështore, aq edhe e fuqishme, sa epike, aq edhe lirike. Ajo këngës popullore ja dha një dimension të ri, sepse veçoritë dhe karakteristikat e interpretimit të saj dallonin pothuajse nga të gjithë këngëtarët. Nexhmia më tepër është e njohur si këngëtare interpretuese e muzikës popullore, qoftë asaj burimore ose të stilizuar. Edhe të komponuar në kanë në frymën e muzikës popullore. Nexhmia ka një zë që një impostim natural të zërit, që të thoshin Bobi, Zoti e ka dhënë, që rallë kush këngëtare që e ka, edhe këtë krye shkollët më të larta, zërin që e ka Nexhmia, rallë kush mund të vendot që ka një zë të tillë. Një impostim me një diapazon, një ambitus shumë të madh. Kjo është një fenomen të cilin kemi zbesoj si ka, ashtu ka një ambitus të hatashëm, ashtë prej kontralti dhe një soprano shumë i lartë. Pra dhe s'ka pas kur farë problemi që të interpretoj qarë do këngët të cilët ka pas para vedi. Ka pasu një paracitje me shumë shpirt në skenë. Ajo jeta saj shkryeshe në këngë. Edhe këngën që nuk ka qenë do shandoherë aqë e mirë, themë cilësore, ajo me atë që ka ja ka ofru këngës, e ka batë këngë në rështore. Ngritja e tonusit emocional, kulminacionit lirik dhe dramatik,
aftësia për krijimin e qartë të strukturës formale, të tipit dhe zhanrit të këngëve që i këndoi Garusha. Realizuan invencionet të pasura melodike dhe ndjenën e fuqishme për shprejen e folklorit tonë këngëtar. Vetë me ti u dalje e ime në sen, ka qenë aq e sigurt, po nuk e di pse ka qenë, unë nuk e kom një atë sigurin, se kur s'kam bërë një kiks në sen. Kështu që unë nuk e kom ditë, po kom pas të rast me ndizhju prej koncerteve, si kom kënu, edhe jam habit, si aq me pas, aq emocione edhe ashtu me kënu, pa kur farë defekti ose në za ose në intonacionës se ndritëm ose jo, interesant ka qenë ajo, diçka në tërdijen time ka, jo, ka qenë një fuqi e që unë kur se kom ditë si më ka ardhe. Nga zëri i saj i bukur, i ëmbël dhe i magjishëm, dilin tingujt melodios e unikal, tingujt të bukur e original, duke krijuar tek publiku një ndjenjë të bukur e madhështore. Nexhmie Pagarrusha, jo vetëm që prezantonte me kompetencë këngën e bukur popullore shqiptare, por atë ajo e bënte me shumë përgjegjësi e dinjitet të madh, duke ngritur atë në piedestal. Ai ka qenë për kushtuar për këngën. Ai ka qenë vërtet artiste. Dhe më ajo këngën e ka dashur, ajo ka jetuar me këngë dhe për këngë. Ajo është faktikisht ambasadore më e mirë e kulturës kosovare si e njeh njerëzimi deri më sot. Fal Nexhmies kanë një për këngën e bukur shqipe, këngën popullore shqipe, por edhe atë artistike sepse ajo ka interpretuar edhe këngë tjera artistikisht e punuara. Këngët që ajo këndon janë këngë që nuk ja kanë dekalu edhe këngëtarët, ku më disë është fatë shkolluar, kupton. Është falë shumë anë në këndë botës për mundësit vokalit të saj, për interpretimin, për shpirtin që i dha këngës, por është falë edhe duhet të ceket edhe kultura e saj skenike, të cilin e kishtë e në mërëndi. E rëzatonte. Por si ljulja në e prander, që për hatë të më shmener. Por si ljulja në e prander, që për hatë të më shmener. Oh, se mërë në nëz dashni, oh, jetë më më shmërti. Nexhmie Pagarrusha, këngët e përpunuara apo të stilizuara, i sjell në skenë me tipare të reja, me një ekspresivitet të thellë dhe original. Ajo kishte cilësi të mprehta për ta vëzhguar dhe studiuar melodinë dhe tekstin të cilin e interpretonte. Dy janë elemente karakterizuese të artistes tonë Nexhmie Pagarrusha, që atë e ngritën në lartësit e famës dhe nivelin më të lartë të kënduarit artistik. Së pari do theksuar, posedimin e një diapazoni i jashtëzakonisht të gjerë, të zërit që sillet nga lartësit kristalit të sopranit kolorator, e derit e thellësit që i takojnë
që i te kalojnë mundësit e altit. Dhe së dyti, zemrën dhe shpirtin e saj të matë, shprehjen artistike të muzikës së mirëfill shqiptare. Një mërit posaçme ka në këngët popullore që ishin të stilizuara. Sërë mos ato që kishin të stilizuar. Lorenz Antoni e posaçërisht Regio Milici. Këngët Luzej Fusha, Luzej Mali me solist, aty solisti sopranës ishte Izmir Pagarush, ose Zambaku i Barë, po ashtu për solist, kor dhe orkestr, prap soprano Izmir Pagarusha. Një lule, stilizime të Regio Milici, prap rolin kryesore ka Izmir Pagarusha. Ato kanë qenë përpunime, përpunime cilat kanë vlera të mda, testike cilat gjithmonë kanë me pas të vlera, deshti dikush ose deshti, ato kanë me qenë të vdekshme. Si u njofte me Regjën. Për herë pare kom pa në radio të lujt me pjanë dhe unale. Kështu që s'kam shka të them shumë, ne vazhkoj muzika, vazhdu me dashuri, me martes. Pa një që e ka pas fati që ka punuar mjaft me të ndjerin Regjën Milici. Regjo e ka ditë të gjitha aftësitë të saja, kështu që i ka kushtuar papisht asaj, i ka kushtuar mu në shmijes për hatër të asaj, për hirë të mundësive të cilë di ka pas në shmija. Regjo ka bërë shumë për mu, se ka njoftë, ka ditë që ka mundë e mundë, ka ditë ma mirë se mundë që ka mundë. Edhe shpesh, kërë përpunojnë, Luzej Fusha, një lule me ato stakatët. Thash, ti përmendoj se unë jam instrument, unë nuk mundem i këmë këtë këngë dhe ka ndodhë që këmë gjyëtë dhe notat në studio dhe... Ja, ja, me një për qeshë të këmë të shmonështë ti. Kaj, i kënova. Kur kompozonin, që do mos Regjo, kur kompozonte, kishte parasysh, ose më mirë të themi, kur stilizonte, parasysh aftësit, vokale, tekniko vokale të Elizmije Pagarushës. Prandaj, aj me shumë vedije, me ndërgjegje, dhe pëte pjesë të stilizuara të muzikës popullore të këngëve që i përmenda më sipër, që kanë vokaliza, koloratur, kanë që to vetëm sopranët e shkolluar të mirëfillta mund të interpretoj. Edhe kënga originale e saj, e Regjën Milici këndonë Baresha. Êshtë një këngë antologike, këngës originale, po të mështetë në burimi të nacionit të muzikët popullore shqiptare. Këngë cilat unë me vërtet këmë tregu atë që ka më ka falë zotja, lokalin tim, e ka ditë edhe. Ka bërë punë të madhe, Bareshën, Luzej Fusha, Një Lule. Që kërë mos të ishin ato, sigurisht unë nuk do të kisha pas aftësime me të regu që më ka dhonë natyra në zanë të ishë. Bareshën, Luzej Fusha, Një Lule.
Nexhmia Pagarusha këndonte shumë natyrshëm, lehtë e pasforcime. Ambituesi i djeri zërit të saj e bënte të lehtë kalimin nga një regjistër në tjetrin, nga një tonalitet në tjetrin. Prandaj me sukses realizoi edhe vepra nga muzika klasike. Ajo interpretoi arje nga operat e Verdit, Puccinit dhe pjesë nga periudhat e ndryshme muzikore. Gjithmonë kam dashur muzikën klasike. Kam punu dhe kam kompozitorëve klasik. Janë të përkësi me Shqip, se mirë është një përkësi, se publiku i në sigurisht, kur ta mërvesh tekstin, kam e dashur edhe atë lojë muzike. E sa për një koncert e kom pas, të koncert, edhe kem pas punu në besa një 5 muj, të që ai koncert e maj men, Regja ka qenë mrapa binës, që kur nuk ka qenë, kur kom të kënu unë e dikon, e pash tash, ta që aje mirë, tash mirë jam. Së kom dasht kur, gjithë e kanë ditë, para se danë si, nuk kom dasht me full maske. Edhe mas koncertit, edhe më tha më ndaj, tha, shumë tha jam frigu sonë, tash pse, pse tash, tha, din që ka ke kënu, tash jo. Shtu që, ka qenë një, po më shiqanë muaj. Mirë po, ai koncert nuk është regjistru. Ka qenë e majmen, publiku ka qenë plët sala teatrit, elita. Këte nuk po them pëse unë kom kënu, po du me thanë që gjithmonë këtu ka pas të interesum për muzikë të mirë, për muzikë klasike. Nexhmia Pagarusha ja doli me sukses edhe si aktore e dramës dhe filmit. Karakteri i saj i dha shprehje dhe kuptim të plot çdo personazhi të realizuar. Prandaj edhe regjisorët si Besim Sahaçiu, Isa Qostja, Ekrem Kryeziu e të tjerë ja besuan rolet kësaj artisteje. Në vitin 1967, Nexhmia luajti në filmin Dasma e përgjakur Macedonase. Për të vazhduar me filmat, e kafshoja terën, Tre vet ka përcejn malin, Fluturimi Micakut, Daullet e të çmendurve, Ku është Qelsi, Rruga pa kthim, Dramën Babai e tjerë. Në kene me ndonë të ramë, në livada në rinën. Pa e për ju edhe për vete, por më të e për ju. I menqër, jetë i ram i menqër. Ti i donë edhe livadet, edhe arën. Edhe nusën e djarit tim. Që ti ma mbyte. Që s'le është shqipër të bjerë mbyte. Falë po që e! Bura. Ura! Zoni! Vini marë se para! Najeni! Ne e gabit të nusën e fshatit, ata për të cilë që me ndua se ka nërë për të mirën tonë! E ata e shkelin varin e se markut dhe ikën! Ura! Asë të tekut nuk indëruan! Nuk mund të paramendohi të mbahej një koncert, festival apo ndonjë manifestim kulturor pa prezencën e Nexhmies. Zëri i saj
ishte inspirim për shumë poet dhe kompozitor, si Lorenzo Antoni, Reggio Mulliqi, Sevime Gjinali, Fahri Beqiri, Pranvera Badivuku, Musa Piperku, Severin Kajtazi, Gjergj Kaçinari, Kris Lekaj, Isak Muçovi, e të tjerë. Akordet kanë qenë një manifestim muzikori vetëm atëherë, që vërtet jemi përgatit gjatë tërë vitit. Edhe kompozitorët, edhe këngëtarët, edhe orkestri, edhe poet, edhe krit, ato kanë qenë këngë që kanë kalu për një komision adekuat që ka ditë që ka me zjedhë, edhe jemi përgatit shumë mirë, me një seriositet jeshtë dhe kur një të matë, kërkush të ka mendu në famë atërë. Në zhmija gati se në gjdo paracitje kalon një tragë meritor. Ajo, ku tja ka interpretu këngën, ajo radhitej më të mirat, madje edhe shpërbrej me shmimin e pasë. Ta them këtu edhe, këngët e Isak Muçollit, këngët e kolegëve të ndjerë Musa Piperku, ku ta di, në zhmija e jepte maksimume në interpretimet saj për këtë akordeve të Kosovës. Për në që në akordet, të thëmë ashtu se ajo ka pasë konkurencë fare. Ajo ka qenë e vetëmja cëllë faktisht e kanë ngritë në pjedestali ma të ljartë këto faktisht akordet e Kosovës. Neqe kur ka kënduar, nuk e di e ka kalu pa shpërblim. Vesh neqe ka qenë shpërblim, faktisht, shpërblim i publikut dhe i këngës të cilën e ka interpretuar. Pra ndaj, që se flasi për akordet, një zhmija me siguri e ka vendin edhe të ka, ajo ka ngritë, ajo ka ngritë akordet. Ajo ka qenë emblem e akordet. Nuk e haroj që kanë qenë akordet e Kosovës, një manifestim një gogja i bukur që u banë të atëherë, dhe aty një gjoha një muzan të mrekulushëm që nuk kam haru asë njëherë. Ajo ishte një zhmija Pagarusha. Portreti i saj më njëllin menje dhe në shpirt, me atë mënyrën e saj aqë të bukur, se sila aqë pastër, aqë bukur dhe me një zonë që e kishte falë natyra që ishte tepër i veçanë. Në zhmija interpretuese
e shkëlqyeshme, thashën për akordet gjithmonë, gati ka marrë vendet e para. E jo nderu edhe unë, Okarinën, me një kangë, që ja këm haru edhe melodinë, unë e kom falë meritës interpretimit të Nexhmi Pagarushës. Kur flas për Nexhmin, kam shumë emocion. Nexhmi Pagarusha, mikrosisht kur flas për Nexhmin, unë i thëm shpesher motra e madhe. Nexhmi Pagarusha. Për mua është një privilegji shumë, i ata, privilegji madhë, që ka ndodhë të këndoj me Nexhmi Pagarusha në duet. Ka ndodhë kjo vitet 85-86, autore kangës Pranvera Batikullu. Krenohem që jetoj në atë kohë kur ka jetu edhe Nexhmi Pagarusha, saj për këtë këndime, kjo është shumë, shumë. Nexhmi Pagarusha ishte një prezantuese e denjë këngës shqiptare, jo vetëm në Kosovë, por edhe në shumë shtetet e botës, si në Gjermani, Francë, Shqipëri, Austri, Zvicër, Belgjik, shtetet e bashkuarat e Amerikës, Izrael, Itali, Turqi, Bulgari, në ish bashkimin sovjetik, në ish Jugoslavi e tjerë. Zëri Bagarush, zëri bukur, bëj Bagarush, unë bështjel me kodrat e tona, e ka takuar shpirtin e Deraz, shpirtin e Serembje, shpirtin e Santorin. Unë gjaltin këto, tradita jonë unë gjaltin. E mendoj si Arbreshtë do të kenë për shtipjet mira, e atë tasës kanë bën fjell me mua, e Arbreshtë e Italian, më thanë sa t'ju falenderoj për këtë punë, se shkeni bënë. E u, simbolikisht, do të tërgojnë për shëndetjen Kosovarve, midhës ti, Bagarusha, me një të putje. Që unë kam shëtit njëftë, por këto momente me përte si kom përjetu asiherë, edhe do t'jenë të fresta gjithmonë të unë. Edhe pse kënga këndohej në gjuhën shqipe, zëri i saj e ëmbël, i veçantë dhe karakteristikë, lente për shtypjen e një artistje të madhe, nga sa jo dinte të shpaloste imazhet e muzikës e bukur shqiptare. Ishim në Berlin, për një morë, Radio Difuzion Jugoslav, në qoj me Radio Prishtina, me Difank Shqipe, me prezentu Jugoslav. Kështu ishte randi atërë. Ajo ka qenë në udheqen e Jacques Dibalit, nga Franca, i cili për shdo vit me orkestrin simfonik në në shtetet Evropës shkojke e turneve, atëherë në edhrave, neve të shkojnë.
edhe në rase kurma nuk do të paraqitem para publikut. Nuk kisha me pas gale se me të vërtet këm pas në sukses. Jashtë zakon që jenë befasim shumë. Edhe të ka mujtë me marrë me mendë se une dhe të kalejt. A që mirë atje nërë gjithë ata ekzekutus edhe këngëtar më të njohë të të botës. Ajo ka qenë një paraqitje për mu shumë. Shumë e randë, shumë e frikshme, shumë jam frigu se kur u largu orkestri simfonik për 50 vete, dulem ne 60 vete orkestri 7, un humba kretë. Atëre kom pasë në bareshën, parën, dytën e kom pasë në të sakë më qovit, si për ty që më të njëmë. Ka që në interesant vetë paraqitje jo në salë, në veshë me kostume populore, që të mos paraqitje në Nexmis me një veshë shumë interesante, që në ka zhjetë në shije, në mëndritën e reflektorve, në një salë me dërtet, te për të bukur për rastet tila. E tanë kjo ka edhe një tanëshit plot, edhe muzikore dhe scenike. Mirë po, ka qenë interesant se publiku në këngën e parë gati fare nuk ka reagu. Mendimi është se ka qenë te për t'i pros i te impresionum në tanësi, kështu që ka qenë paralizum nga ti. Mirë po, në basë krymis se pikës parë, atër është për t'i aplauzi. Mirës kishtë me qenë si kur t'kishim pas një kamerë, edhe t'im që zeshim edhe publikun, edhe neve. Në scenë atër, ma mirë dhe të kishin pa të gjithë se qëfar sukcesi kemi pasë. Edhe të nesërmit prej ambasadës ma qurë një gazetë kështë dalë. E mimë atër, dhe më thonë, i kështë ardë mirë, qëfar sukcesi kemi pasë mirë, po ne u këthym edhe kaqë. Drejtoresha e tiri, ishte atër për të drushin drejtori grupi produksionit, edhe i thana, e dini ju qëfar suksesi kemi mbrivat. Edhe kaq më bëllë me kaq, kaptina e ati koncerti. I majmë mend, po ashtu disa paraqitje të Nexmis në disa shtete, jo vetëm Turqi e Shqipëri. Isha këngëtare e re atëherë fillestare. Më rastisi që të shkojmë në Nexmin në Ankara, në Turqisë, me një koncert ku ishte kuizi për Jugoslavinë, në prezentanim Jugoslavinë. Ajo prit me ovacione. E majnë men që në Azerbejxan aja ka qenë bravuroze, e shkaqyshme. Por, e majnë men edhe në Moskën, salën e njërë Çajkovski, po me këtë formacion, u paraqit Nexmia, po ashtu me një dignitet jashtë serial. Kujtimet më të mëdha, më të mira, kanë qenë në Shqipëri. Nuk e harroj kur. E ka qenë si një andër, kur kam shku për herë para ti. 71, me kolegën tim, të ndjerë Zef të Peci. E kanë përit jeshtë zakonisht. Në fillimin e viteve 70, kur Nexmia Pagarusha bëri vizitën e parë në Tiran, në salën e teatrit të operës dhe baletit, në ansamblin e këngëve dhe valeve, në një koncert të tyre, dhe unë atjerë isha në teatrë atje. Mbresat e para kanë qënë drithruse. Dalje një Nexmie Pagarushës në skenën e madhet operës, me orkestrën e vogër të ansamblit këngë dhe valeve, me atë përullësin e saj ndaj trualit shqiptar, ndaj skenës shqiptare, me atë respekt e zakonshëm në publikut dhe ndaj fatit që mundit të asjeli në Shqipëri. A, kjo, kjo. Ishte një mramje shumë me rëndësi në jetën time, kur më lutën që të kënoja në realitet enkas e caktu një koncert
ansambli shtetëror që të ndoja une. Unë përtet kisha atë shumë respekt që nuk mujta me refuzu, po unë e di se që e kam një vetën të dalë në senë me atë ansambli shumë të mirë. Me atë këngëtar të mrekullueshëm, të isha po çka do të bëj une. Mirë po dola, isha pika e parafundit. Edhe për herë të parë kom folë si. I thash edhe i maj menë atë fjallë. Thash ju për i shprejnë një ndjenja të juja, unë së mundu. Si kur thash të kisha mujtë ato dhe të ishin fjallë ma të mira, ma më dhe shtore që ka mujtë dikur të këtë. Edhe aty një dorë të rëkli tjerë. Venë në tike ishte e gjatë. Është një mbresë që mund duke si kur e kam sa po përjetuar dhe nuk do të haroj kur. Ka që më shumë mënyrat kënduarit të saj, aji drithrimi shpirtit, aji recitativi brëndshëm i Neçmijes, ku fjala me ngjyrën e zërit, me mënyrën, me mimikën, me gjestet e saja, ishte shkrirë në një. Më kanë përjet jashtëzakonisht mirë. Edhe tanë kohën, kur kom ndëgju operën Traviata, teatrin e operës Nina Mulla, një këngëtare mrekullueshme, e ka kënu rolin kryesor. Tanë kohën kam qajtë, nuk besojsa që unë jam me një vend që ekzekutohet një muzikë e kompozitarve të mëdhej botëror i gjuhës Shqipe. Që shumë e lumtë. Më ndaj kërë kom që që koncertin e ansamblit të shtetëror, tanë ku unë kom qajtë një scenë, kom me ndu o zëta jo madhe, ose ku jam. Të që imbaj men, gjithë ultimet sa herë kom shkuat jam. Mori si me hajo hashte, fali si me hezomi, i të njani, për të një mori. Si u thes artistik prej 67-ës e gjerë më nësot në ansamblin Kombëtar Shota, nuk muj me e kalu edhe një datë shumë, edhe një interval kohor shumë transishëm, ishim për të parën herë institucion zyrtar shtetëror në Shqipëri. Në 1972-ën, letëm lejohet, mos valë, kam dikun në i gabim termini kohor, por Neçmija ka qenë yll i mramjes në ato paraqitje në gjitha pjeset e Shqipërisë, posaçërisht në Tiranë, se koncerti i parë, turneja në për Shqipëri dhe i fundit prapë në Tiranë, unë kom qenë pas skene dhe një dirigent autoritativ, i njohër, shumë i njohër, Rifat Teqja, u thoshte atyre artistëve shqiptarë të Shqipërisë, ja, shiqoni, artistja e vërtet si sillet në skenë. Neçmija këndonte qomur, regjo, mirë po për kulej, sytë në podium dhe e këndonte me emocione. Njëherë nuk dashta me e kënu, po thash pse ta kënoja të këngë, kush e di është popularizume ose jo, mirë po ndërko e taktova, e takova një këntim shumë të shtrejt e të madhë Evni Mullën, e cilin pyte tha, a do ta kënon këngën e regjën, thash jo, jo thash Evni, atë lute mas del pa e kënuat. Ju ka pëlqy shumë. Edhe bile kanë qajtë në salë, se interpretojnë njërën time e ndjeja të kangë disi, me gjithë që kom pasë shumë
shumë frikë ta marr unë ta këndoj atë këngë dhe shumë kohë ka kalu me vite derisa kam marr guximin dalë në scenë se atë këngë e kanë këndu këngëtarë tonë folklorit që nuk harrohen kurrë, si Çamili Vogël, Zablaca e tjerë, po unë mora guximin edhe e këndova. E mandej e kam këndu gjithmonë se pata sukses. Me zënia fillon të këndoj. Zëri i saj ishte shumë i bukur. Një vokal me një lirizëm të ëmbël. Herëherë brenda një këngë këto nuanca të ndërturur me një epizëm të thellë. Tash interpretimi, forca interpretuese në Xhmijës ishte e madhe. Ajo mbaj mend, si thashti, këndonte me gestikulacione. Po ishin kaq në funksion të këngës, ishin kaq natyrshëm, edhe me kaq ndjenjë, sa mba se spektatori duhet të kipte edhe për gjestet e saj. I bënte me shumë artistizëm dhe jo këtoja. Zëri saj, arti saj maf, e ka ngritur shumë këngën shqiptare, ka gurgulluar gjithë opinioni shqiptar, duke fol fjalet që dalin nga zemra, për këtë artistet madhe, që kanë mbetur një personalitet i shquar në fushën e muzikës, një personalitet artistik i padiskutueshëm, një legjendë do thoja, një ikon, një cisërim bilbili që na ka dhënë kënaqësi të jashtëzakonshme. Pra heja i dashtur, po të lutem, se zemrën dëshira ma mundon. Një figurë e cila e ka dashur muzikën e vendit vet, por jo vetëm e ka dashur se s'mjafton vetëm kaq, po që ka ditur ta përcjelli me shumë emocion, me profesionalizëm dhe të arimajat e këngës ose të lirikës shqiptare, të themi. Nexhmia shpesh ka qenë patriote në vendin e dur, në momentin e dur. Unë kam qenë ndihshme shumë në dyqana, me prek dikush në komb, edhe ka bërë nervoz shumë pasaktësia e kohës. Jo, kam qenë shumë korrekte gjithmonë, ajo më ka bërë nervoz, që gjithmonë e kam prit dikon, ose në vonu për koncert, ajo ka qenë për një tragedi. Kështu që ndodhi ajo që ka ndodhi në Ohër, ishte orkestra simfonike dhe dirigjente kishin në Macedon, Todorovski, ka pasë në janë, Ilija. Edhe unë prej fillimit të koncertit e pashë që vetëm kur u përmente emri i tij, ata durtë.
bashku tjetër. Edhe dikur nuk di cila pikë isha, unë dola me një lule. Një lule atër ka qenë prej gjithë Jugoslavisë, më kanë shku letra, a munden një plakë me gjithë me atë kongë. Ka qenë shumë e popularizume për punim të regjë mullit. Edhe dikur shta prej publikut, ua, dojmë kongë tona. Edhe unë pak isha banale, ju thash diçka. Korrekte. Ju thash diçka që e meritun. Edhe kom kap perden e kadifes, ka qenë shumë e rëndë, nuk di çfarë fuqie kom pas se kom mbyll. Edhe thash nuk u don koncerti të vazhdoj më tepër se kur gjithë kom bërë çka do bëj. Nuk është dash ashtu më sjell, po nuk është në rregull. Me urrëti ti kanë. Kënga e bukur Shqipe, e transmituar përmes zërit të shkëlqyeshëm të Nexhmie Pagarushës, paraqitja e saj gracioze, vlerat e padiskutueshme vokale, ishin fuqi magjike, para së cilës qetësoshin edhe shpirtrat e trazuar dhe të mbushur me urrëtjen e kohës ndaj popullit shqiptar në ish Jugosllavi. Kritikët e artit në mediat e shkruara dhe elektronike të asaj kohe kishin fjalë më të bukura për bilbilin e këngës Shqipe. Ata e vlerësonin lart interpretimin e Nexhmie Pagarushës, duke e cilësuar si diva shqiptare, zëri kristalt, Ima Sumak e epitete tjera të ngjashme. Vërtet janë befasuar që një shqiptare, kosovare, të ketë një kapacitet tillë, të ketë një mundësi të tillë të interpretimit. Cilët ata vërtet rralli kanë dëgjua edhe në vendet e vetë. Ajo ka qenë ambasadore, një kohë kur se ka ditë kush është Kosova, është karakterizu këtë më abeti të Nexhmie Pagarusha. Me falë zotit që i ka thonë diçka që rralli njërës të kanë, Nexhmie Pagarusha e ka, edhe unë i kam lakmi që e ka të marë. Artistja ma e njohër e gjitha skenave të ish Jugoslavis, Mira Stupica, nuk e di si ju parashtru pytja, po kër foli për shka dim për Kosovën, ajo këte e majnë mend, në zëbritje nga aeroplani, e përmendi, po si jo, e di tha emrin e madhë e Nexhmie Pagarushë. Kush e ka dëgju Nexhin, vetëm nëse ka qenë të më kështu ingarkum me shumë negativitet, mos t'ja pranoj atë që ka ja dha natyra asaj. Shumë kom pas përqesit madhe se kom përpesu një kont, një pop. Paraqitja e saj para publikut si këngëtare dhe aktore u stolis me çmime të shumta. Ishte fituese e shumë fisht e akordeve të Kosovës, mikrofoni i artë, mikrofoni i argjent, çmimi për interpretim në radiodramën Kënga e Regjës me tekst të Ymer Shkrelit. Në festivalin e Ohrit u shpërblye me çmimin e parë, ndërsa në festivalin e Portorozhit për rolin episodik e kafshoja Terin, mori çmimin e parë. Po ashtu ajo u nderua edhe me titullin Këngëtare e Shekullit dhe shumë e shumë mirënjohje e plaketa të tjera.
edhe ju një kam dhe të më nga po me mundo një dashuni dash për zdona piraki edhe vend që s'kem që helmoj por mu po më nukloj ti mundesh me mpetu se ljusën ndihmo se jetën ma helmoj si sharaf, sharaf si do gofo Nexhmi e Pagarusha e ngjalli këngën shqipe, i dha shpirt, i dha shpresë që të gjallërojnë për vite e shekuj, sepse talentet e artit lindin për të ngritur dhe zhvilluar artin, për t'i dhënë shpresë të bukurës, të ardhmes, pastaj për të ruajtur dhe kultivuar atë edhe në ditët më të vështira, si që ishin ditët dhe kohrat për zhvillimin e artit shqiptar në Kosovë dhe trojet shqipfolëse. Ai do të mbetet një institucion, një shkollë për gjithë ata që donin dish të mësojnë. Se si interpretohet kënga, si duhet të duket një këngëtare. Është një prototip, them kështu, një këngëtare e cila ka shumë, shumë cilësi. Unë e quaj një artiste të madhe, si kundër e quaj një artdashtit përgjësi, muzikdashtit, më stem profesionistët pa dyshim. Një grua me personalitet, me dignitet, me zëmër të madhe, të gjitha këtu s'ka shësi mos reflektohen në artin e saj dhe janë reflektuar. Fjallë janë fukaralek, po kujtimet mesit janë të arta që shkruen histori të jetës njëri. Ilum Kombi, që i falë Zoti, një një Nexhmi Pagarusha. Nexhmia në zbuloj dhe në mësoj për vlerat e traditës son, ajo dhe ingriti në standart e përgjithshëm. Nexhmia gjithmonë e ka dashur publiku. Kemi dashur edhe ne se i ka qenë së pari ka qenë edhe shumë afërt edhe me ne kompozitore me kolegë, sidomos me kolegë. Unë ja shoh gjithmonë, se që më gjallë në zmisë një oreol si kur e enzyve këto. Oshtë nbi yj, nbi djelin. Kontributi i Nexhmis është i pa diskutushëm, është shumë i malë, edhe nuk e dinë një këngëtare që ka pas ka që stashtë gjatë si këngëtare aktive. Gjithë një nësoli forma dhe vizionet të reja të krijimtarisë mirëfillt artistike. Botë kjo të cilës me asë përkushtim dhe dashuri ju bashkan gjithë artistja Nexhmi e Pagarusha. Respekti konsiderata e madhe profesionale për një artistit të tilë dhe knejtësie komunikimit të erpasershme të janë dërduratat që një artist e tillë i bën jo vetëm skenës shqiptare, jo vetëm dëgjuesve të pafundëm të artit të saj, por edhe të gjithë atyre që ashtu si dhe unë me modesti e kemi takuar dhe mund t'i themi asaj konsideratën dhe gjithë dëshirën tonë më të mirë për jetën, për artin, për atë çfarë ajo i ka dhuruar kombit shqiptar dhe Shqipërisë. Nëse nuk ke shpirt edhe të mendojsh vetëm për artë, në kur që tjetër nëse mendu. Këtari është si... Tuhet gjitha në gjyrat më të bukra me dalë për i shpirtit të tanë për të hapgoj. Si një piktar i mirë që ti me i rritë në gjyrën e të vizatimet e tje. E kështu, utova, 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 derisa arrita, tek jeta e vetë vetës.
Shangas,